festave studentare, për shtim të drejtave studentore. E dyta, për mos ndarje fondeve publike me universitetet private, për shtim fondeve publike për universitetet publike. E treta, për mos dënim të autonomisë të universitetit, për shtim të autonomisë të universitetit. Për universitetin kjo reformë shkatruese. Studenti vihet për ban detyrimeve, për nuk ka as drejta. Studentin i duhet paguaj më shumë tarifa, po nuk ka drejt votoj. Nuk ka drejt zgjedhas dekani, nuk ka drejt zgjedhas rektorin. E studentin duhet i nështrohet një censurë burokratike.